Kalonin pesticide kontraband në portin e Vlorës arrestohen 2 persona. Policia e Vlorës ka zbuluar një rast kontrabande me mallra të licencuara në PKK Vlorë, ku ka sekuestruar 132 litra pesticide dhe ka arrestuar 2 persona. Seksioni për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar pran DVP Vlorë në bashkëpunim me policinë kufitare ka goditur një rast kontrabande të mallrave të licencueshme në pikën e kalimit kufitar të portit të Vlorës, ku si rezultat janë arrestuar në flagrancë shtetasit VA 43 vjeç, banues në Vlorë, VSH 41 vjeç, banues në Berat, konkretisht në tragetin e linjës Brindisi Vlorë, në kamionin me drejtues shtetasin VA, janë evidentuar 132 litra pesticide të llojit Sunfire, të cilat janë në pronësi të shtetasit VSH me qëllim futjen kontraband në territorin shqiptar pa dokumentacionin ligjor. Materialet ju referuan prokurorisë në ngarkim të këtyre shtetasve për veprat penale, tregtimi dhe transportimi mallrave që janë kontraband dhe kontrabanda me mallra të licencuara të kryera në bashkëpunim.